Teleshikues të nderuar mirëmbrëma, ju përshëndes dhe ju ftoj në TV Arkiv. Sot në TV Arkiv do të nxjerrim para jush, do të shfaqim një emision të viteve 1978. Është një moment kur në redaksin Shqipe filloi një numër i madh emisionesh për fëmijë të realizohet, të cilat përgjithsisht i ka realizuar Ahmet Mehmeti. Po sot në studio nuk do të kemi autorin e emisionit, po do kemi një protagonist të këtyre emisioneve. Kuptohet që dikur ka qenë fëmijë në këto inserte që do të shohim pas pak. Ai është Blerim Grupi. Blerim, para se të shikojmë videon, kujtohet viti 78? Po, më kujtohen disa gjana që atëre, du më thonë si fëmijë, më mirënin nga klasa, ku mësonja, dhe më thonë edhe vinin të më mërnin pasi që unë isha i vetëmi që isha në muzikë prej gjithë klasës aty. Edhe kisha disa herë inqizime, kështu në televizion, në radio, në atër ishte gazeta Flaka Vlëzërimit. Kam pasur disa intervista, kështu që me kujton ato momente kur bënja aktivitetet të ndryshme si fëmi. E ke parë në njëra të video të atyre viteve? Të është dhënë mundësia? Nuk kam parë, se atyre nuk kishe mundësi së kur tani të i regjistrojsh gjitha ato që i bëjsh, më thonë, kamerat kanë qenë të pamundura, nuk kemi pas video recorder e këshu me ratë. I kam disa tjera kur vitet 80, më thonë, bas vitet 85, i kam disa kështu familjare, mirë po dhe 70-at jo. Këtë material do me thënë do të ashosh për ertë parë, këtu në studio. Me gjithë qefë edhe këshu me gjithë me padurim. Zonja Sabrije, të lutem na i shfaqë materialin në monitor. Dashur fëmi, mirë mëngjesi. Sot është mëngjesi i parë vitit të ri 1978. Redaksia jone, cila me kënaqësi të veçantë është takuar çdo të dielë me ju nëpërmjet ekranit të vogël, përzemërsisht ju uron festën e vitit të ri 1978, duke shprehur me këtë rast dëshirën e vet, ndoshta dhe tuajën për takime gjatë të dieleve të ardhme. Për kënaqësinë tuaj dhe që disponimit tuaj t'ia hapim krahët, kemi përgatitur me qëllim rikujtimi një emision pikash muzikore më të suksesshme, emituar gjatë emisioneve të kaluara. Do të dakordoheni ndoshta me ne që duke ju prezentuar këtë retrospektiv të shkurtër, do të rikujtojmë edhe njëherë ca kontributet tona nëpërmjet ekranit të vogël.
Qojmë Blerim Grubi, jam dzënës i klasës e 6-5, unë do t'ju prezentohim me një pikë muzikore të Mozartit. Thank you.
Justiția două e une îngrata. Zis melene cu nata spirito. Zis melene cu nata. Sintia boa e une miera si sendali che dira spirito si sendali che dira cordola che era nuk me linte, alet nuk mi dinte, shpirto, alet nuk mi dinte. Shkodva me shtruhe, plasa tu i vajtuhe, shpirto, plasa tu i vajtuhe. We'll be right back.
Dahemi prej jush të dashur fëmi, duke ju përshëndetur me pjesën instrumentale nga orkestrina e nxënësve të shkollës fillore Liria të Shkupit. Gjatë festës së vitit të ri, ju dëshirojmë arktim të këndshëm, zbavitje dhe hare. Rikthehemi në studio. Çfarë ndjesie të krijua? E, Birita, me të vërtet, tash më kthye filmi 44 vite mbas. Që do thot, shumë njerë të përgëzoj për gjithë këtë material që i ki. Faleminderit. Ki gjetë dhe ja për në përkujton. Unë kur si isha mujtë me pa vetën këshu në këtë moshë, të vje, të, më thonë moshën 8 vjetë, 9 vjetë kërë kam pas këtu. Dhe u tërqetha kur edhe më erdhë pak si një këshu një nostalgjie gjysh atëre në atë kohën se si kam dalër dhe si kanë qenë ato filet e para këtë si një nxënës që dhe më thonë i angazhuar dhe me shumë këshu seriozitet i shof interpretoj asni not të falsh. Po pra, nuk isha asin gabim më duket, ishte shumë... Dhe më thonë, i kisha pasu shtruar shumë me zel, më thonë, i përkushtuar dhe i në fund dhe më erdhë mirë se qysha atëre une i kisha marë punën dhe më thonë shumë me seriozitet dhe ja kjo video më tërqethi dhe më thonë pak me emocionoj kur e shë vetën shumë kohë për para. Edhe aty ishe me emocion, fjalë s'kishe shumë, por kur përqëndrove të viola... Kur e kapa instrumente, nuk më intereson të asë që kërkush më dhe asë kamera... Shumë i përqëndruar dhe mua më bëri për shtypje. Asë kamera, asë mikrofoni, dhe më thonë, i kry një punën profesionalisht. Në këtë video mua qarë më bëri për shtypje. Shikojmë këngë me Çifteli, këngë populore. Fillojnë me Fëmijët e Vegjël, autori Ahmet Mehmeti
përgëzoi edhe autorin. Në nëshe, po. E kishte lidhur shumë bukur, do më thënë këto janë të grumulluara, si duke të gjiruara në ndërkohë, dhe është vit i ri, është koncert për vitin e ri, ka grumulluar, e ka nisë me fëmijët e vegjël të Çerdhes, dhe ka mbaruar me të riturit. Me orkestrin e shkollës lirike. Por ajo që më përshypje, fillon Çiftelia Popullore dhe pa pritur deri një Mozart. Po. Si, Lirim, si ka ndodhur që shkove njërë në atë shkollë, dhe që ke zgjedhur jo violinën, që e din shumica e njerëzve, por violën që pa ka shumë po, e din. Po, po. Shifni, do më thonë, si që dhe kësoa pak para, do më thonë, kur ishin atër incizimet, kam edhe më tepër incizime, po ju shumë mirë që i keni gjetë këta, se une e mbajnë menë se shumë herë kam incizuar për televizionin e shkupit. Nuk është kjo e repartë që keni gjiruar? Nuk, i kanë qenë herët e para atër, do më thonë, por si më duke se kam pas edhe një për para, më kujtohet, kam qenë edhe maj vogël atëre, moshët, në më thonë, kur regjistrova në shkollë të muzikës, se kur regjistrova në shkollë të muzikës, kisha moshën 6 vjeqarë, 6 e gjysë. Edhe këtu jem në moshën 8 ose 9 vjeqe, edhe këshu që këto incizime shumë mirë që i keni gjetë, është një trashëgimi e jonë kulturore, se si në qëfar mënyrë kemi punuar atëre në atë kohë. Ishtë në zitit të vesh për vjorë në shkollë? E, pas, pastaj, besoj e i pari, nuk po, ka pas po, shqiptar tjetër. Po, baba im ishte, më thonë, ai, në cilën më dha këtë rrugë, se ai ishte këngëtar i parë këtu në Maqedoni që ka kënduar. Po, këtë ma thuaj, që ka rastësisht. Më thonë, familjarisht neve edhe gjyshja e ka ditë harmonikës, më thonë, gjyshja babës. Në veshin e kini të trashiguar. Që edhe familjarisht jemi marë shumë me muzikë, mirë po si profesion, nuk kam marrë kukush dhe unë isha i pari që fillova si profesion, ai kishte dëshirë. Më muar për dore duke luajtur, duke lozur në jashtë në mahall, më muar për dore, më laj durt, se kisha për lë durt me ska sa haroj kur. Edhe më dërgoi në ishte në Karposh në lagjin Karposh, ishte ajo shkolla e muzikës, kur hira mëna ndigjën ja tinguj. Plot se ato janë dhoma të vogla, secili individualisht punon, secili arsimtar, profesor. Dhe se haroj kur atë moment kur fillova dhe shkova aty, njerë mu duk shumë diçka, mirë po si fëmi nuk e din atë moment, edhe fëmija du të drejtohet në fakt, se fëmija është një formë syngjeri, këpëton, që t'japi shaj merë? Thithës. Edhe kështë që une, kur fyu në mërëna dhe më pëlqehu violina dhe fillova në violin, ma ndër është një histori tjetër se si kalova në violë, më vonë, më thonë, e kështu që atëre unë e mbaj men, u isha unë Teuta Agaj, ishte në piano, që si mbaj men, atëre të respektuarit atë Nana Agaj dhe Kimita Agaj, bashkë me babën tim ishin në kontakt, më në dërgua në shkollë të muzikës, ajo ishte në piano, u isha në violin, të dy vëtëm ne ishim, s'kishtë asë kusht tjetër, mirë pa nuk vazhdoj në muzikë, ajo vazhdoj me medicinën, kurse unë u përqëndrova në artin muzikor dhe vazhdova të risot. Si kalove në violë? Viola është një violinë me e madhe. Po, viola është një instrument me e madhe, atër ishin ato momentet shumë vështira të jetesës sonë, të bashkjet të mbjetojsh faktikisht si një intelektual i ardhshëm në kohët në vitet 80-ta, dhe isha i detyruar të ndroj instrumentin nga violina në violë, pra arsye se isha i kushëzuar nga një profesor 2 në fakultetin e muzikës, shusha atere, se nuk mund të vazhdoj në më thonë në violinë, atere ishte puna se sa ma pak të mirën nacionalitetet atere ishin në kombësit. Nuk me ndonin se një shqiptar mund shkëlqente edhe në violë. Po, se ishte e motë e kombët në bashkim vlazrimi. Kombët dhe kombësit, ne ishim trajtuar si kombësi atere, shqiptarët. Këtu më ka ndihmuar nana ime. Nana më tha, jo, ti ke filluar dhe do t'ja mbëjsh dhe në fund, dhe unë filluar dhe në violë. Edhe më ndihmë duar diqka dhe ma e mirë dhe ma ndryshe. Por unë du të theksoj se duke i parë këta incizime që i ke zbuluar, që i ke pru, është një pasuri shumë e madhe jona për shqiptarët e këtyre treave që jetojnë. Shumë veta do të njofin këtu vetë vetën, tash janë gjyshre, këshu me ratë, dhe këta janë të vetëmet ato incizime që janë incizuar 70-at, mu bjenë shumë keqë se ka pasur edhe shumë tjera, mirë po janë fshi edhe pa, në më thonë,
kanë punuar me shumë përkushtim gazetarët tanë. Qa me bëm për shtypje? Këtu e ke incizuar live në natyrë? Po, kjo ka qenë në hollin e shkollës Rajko Zhinzifov atere. Nuk është jashtë pemë duke? Po, është jashtë, në më thënë, është e si një rreth, brenda, ekziston të si një kopsht, brenda shkollës. Ka qenë rrethuar? Po, rrethuar, edhe ajo ende më doko të ekziston, ashtu, edhe në shkollën Lirie. Po, sepse shikoj nuk vinë zhurmat jashtë, shumë profesionalisht. Po, është brenda shkollës, si një kopsht. E kjo më bëri për shtypje? Dhe kjo është në shkollën ish Rajko Zhinzifov, tash Ismail Qemali, dhe kjo, në më thonë, kur e mora unë atë për detyr, e mora, si sot e më kujtohet kja, ka mushtruar shumë, se e dinja se du t'inqizot, du t'dalqës mësë mirë. Edhe shumë, në më thonë, kjo, pas ka qenë halal puna, qysh atere kër është punuar, dhe ja, del edhe sot kjo inqizim. Po, ju ishit orientuar në një rrugë profesionale, ju kishë quar prindi, dhe dje artëmja juaj, kuptojt dhe me këmgulljen tuaj. Por unë këtu të këj material, shumë aktivitete kulturore, muzikore, kavale, si funksionohej? Këto aktivitete kishit, se për shëmull, në Shqipëri kanë që në shtëpite pionerit. Ku bëheshin këto prova, këto sala? Shifë. Në si që pash aty dhe komentova pak pare, si në më thonë, ishte një vale, kur kishte elementet të ansambli shtetënor të valeve të Tiranës, të Shqipëris, në më thonë. Ajo vajze bukur, sa dhe që ishte. Shumë bukur, edhe kishte ato potezet në cilën ne nuk e kemi pasur, nuk e me ditë se ajo shkolla e Panajot Kanaqit. Qitha ato momente që i pash. Dhe, në më thonë, dikush, ka marë dhe ka punuar me fëmit më shefta, ka inqizuar, si në qëfar mënyre. Atere, unë e majnë men, kërë ishim në, edhe si u dheqë, si jemi në Durakut, atere në atë kohët vitet të dheta, nuk kemi guzuar, se i kishim të inqizuar ato kasetat, kanë qenë shumë kasetat dhe duheshim të intinjojmë. Kanë qenë atër ansambli shtetënor, po disa grupe në bashkoj kënga popolore, shumë disa grupe që ishin atere. Ishte a i shoku i Maledin Ademi, që du të përshëndes shumë. A i kishte, dhe sot e kësaj dite, a i tash jeton në Zvicër, kishte marë në presë, kishte shku në presë, të inqizoj, ato kaseta, dhe më thonë, kapte edhe televizionin dhe radio, dhe inqizon të kasetat, i bindë të në Shkup, tu se në Shkup s'kishim mundësi, por une pasi që kam preardhën edhe nga Gjakova, dhe une kisha mundësi të indigjoj edhe në Gjakov, se në Gjakov unë indigjoni këto. E kapte Radio Tiranën. Kapte edhe me shumë këshu durim, me pa durim indigjoj, kur shkënja atje indigjoni edhe rinja dhe rivonë, se edhe atër emisionet unë bëllëshin dhe rinë ora 8.9 Radio Tiranën, s'kishtë asë gjëmë. Mirë po ato që ishin disa emisione muzikore, këta gjëna, këshu isha ingolitur edhe indigjonja, si fëmi. Edhe për ato thëmë, ja, në shifë e si, në qëfar mënyre, do të thekësa edhe një sen këtu, pashtë fotografinë e Titos. Dhe e komentova, do me thonë, ishte një tekst, kupton, shumë interesant i shkruajtur aty, edhe nuk i di, a dikush ka vojtur burk për akë tekst që ishte shkruajtur aty, se me të vërtet ishte në mënyrë... Solidarizim? Me këshu, si ishte... Bol. Po, simbol, sim, kurse boli poshtë, indam, në më thënë simboli indam. Mi që se kanë bërë edhe në televizion se mund të dënoheshim për të këtë, se është si prozvalse. Po për ato e thëmë se është një gjë shumë interesante, se ka, për atë punë, dikush kishte me shku në burkë. Se pas kanë bërë, kanë shpëtuar. E vërejta unë qështë. Ajo që më bëri përshtypje në këto aktivitete që shifet që janë shpesher dhe spontane, kam përshypjen që do ketë pas aktivitete në shkollë, në kopësht, në qerdhe, me kapelet të vitit të ri, si me... Po shifë e ne ata kapelet, bësh i shifë shati, më kujtuan ata kapelet, i bëshin me blok, bloqe, dhe më thonë, letra e blokot, ishte ma e fort pak, e lynim me lepak, dhe e në gjyrosnim, dhe fusim kokë. Edhe sot e kësa e dite më kujtuat se si i bënjim, ma në
pemat e vitit të ri me pambukë, kështu me radhë, me vazna të tjera, se s'kishte atëherë, kjo ishte e mënyra se si, por më shumë ti marran më, më shumë që në fund. Kjo me orkestrat, me instrumentet burimore, ato ishin shumë normale. Sa herë kam parë, më ka pëlqyer gati e gjitha, edhe pse çiftelia s'është shumë afër me, po përkushtimi, fëmijë të talentuar. Mbajtja gjallë e kësaj pune. Por më bën përshtypje se patjetër. Disa janë të orientuar nga mësuesët, disa sjellin traditën. Për shembull, teksti i këngës te pjesa me çifteli ishte kur dola tek dera, nuk më linte vjerra. Se hallin s'ma dinte. Do të thënë një tekst as pak për fëmijë. Po. Po shife, ato këngë kanë rrjedhur nga ato janë sigurisht me fshat, në fshatrat e Shkupit ose të Tetovës, janë që i kanë ardhur t'i bëjnë ato incizime, kanë shkuar ose kanë marë, kanë pru. Kurse, në më thonë, ato ka qenë një si simbol i këngëve tona, burimore, që është atere, se duheshte më mbajtë në gjallë, këto se ne kemi ato tradicion, të tradit, mirë po, mësë shumë ti, se cilin nxënës të din, ti bje, mandolinës, mandolës, gitarës, harmonikës, me shumicë të madhe, du më thonë, qysha, ka qenë një... Janë 30 vetë, 29 mandolinata edhe një tip kontrabazi. Ka qenë një pjesë, unë e mbajnë menë se të gjitha klasat kanë qenë të përkushtuar, po këtu kanë dalë më të mirët. Kush i ka organizuar atër, ose Zëti Syria Imami, në vjetë pastë, ose Ramadan Demiri, Demoja, dhe ndoshta dhe dikush tjetër se... Më falin, nuk më bjenë, se dikush për atyri i ka pregadit këta. Në shkollën Lirie nuk e dikush ishte atere, ka qenë, në më thonë, më duket se Syria Imami ka qenë, psa e dijune, dhe ka qenë edhe një profesoresh që është në Prishtinë tani. Mirë po, ja si që shifni, qëfar kulture të vëmendjes për fëmijun që di një instrument. Kjo është shumë e rëndësishme, që ne sot i kemi haruar dhe nuk përkushtohemi që fëmija të mirët me artë. Këta fëmija janë shumë të sukseshëm tash. Se sigurisht njëri... Të kujtua dikush nga fytyra që... Ishte Merita aty. Merita Shehu. Shehu. Po. Ishte aty. Dhe e pash, si më duke shtu një figure fytyrës të pandruar. Dhe të bukur të gjithë më duke në ratë e bukur shqiptarët. Shive, një qytetrim që mes vërteti kemi pasër, por për fatë keqë sot nuk e kemi, nuk shifët, nuk edukohet, edhe kjo do të në bjerë shumë gjanat negative në gjithë shoqërinë tonë, pasi që nuk ke kujdes ndaj fëmijëve, kur s'ke kujdes ndaj fëmijëve, nuk mund të bëjnë. Ne i sot i kemi shkollat e muzikës, nuk punojnë sa ma shumë që kanë punuar atere në të shkollat e 10-vjeçare, besoni. Më thonë, gjdo herë kanë qenë të gatshëm, të dalin, të interpretojnë, në më thonë qdo fest, vitit të ri, si në mos vitit të ri, ka qenë pak ma e lirë për të dalë, kurse këta tjera festat komptara si në pytur, se s'ke guzuar, në më thonë 28 nëntori, ose diqka dita e mësusit, ose kongresi, mënastirit, e shumë e ratë, nuk ke pasur asyje. Mirë po... Mirë tani i kemi këta. Po ta është ka ardhë me kohën, se atëre kemi qërë të ngushtuar, kemi borë festat mbyllur, ne mbajmë me në festën e flamurit kemi mbajtur në shtëpi, në brenda. Në nejme ka qëndisur flamurin dhe ka shpëtuar nga burgu shumë aktivist, atëre në vitet 62-63. E kuptonë, më ka të reguar atë histori, aja shumë, dhe kur e kanë zënë flamurin, se aja kanë qëndisur, atëre kanë shpëtuar se kanë zënë. Njerëzit që kanë ditu në Ferizaj, në Ferizaj është zbuluar flamuri, dhe kur ka shku në gjyqë, nuk ka pranuar se i njefë në nëjme dhe i ka shpëtuar ka burgu. Njëre për atyre është Ermira e metit baba. Baba i Ermires. Po, ka qenë aty. Amir, Zotja Amir. Po, Zotja Amir, në djesë pastë. A i ka qenë në atë grupin, e në nëjme ka shpëtu. Ska thonë. Mirë po, ku do të këthejmi, të është këthejmi në këtë punën e sotëshme, të unë këtu e kom ma te, për si që po e shof atere në përkushtimi i madhë i pedagogëve që të mësojnë një instrument. Pse e thëmë një instrument? Se si cili për atyreve, dikush është bo mjek, ingjinier, avokat, jurist, qëfar do, me qëfar do tjetër profesion. Mirë po, ajtë gjatë gjithë jetës do të adin një instrument, dhe pjesa e trurit të cilët e kanë konstatuar mjekët që egziston
që kur aktivizohet ajo pjesa e trurit nëpërmjet artit, se është pjesë e trurit që zhvillohet, atëherë inteligjenca e fëmijëve do të shkonë edhe shumë më e madhe, shumë më tepër. Ka dhe një vlerë tjetër. Shikojmë si janë veshur. Ajo është kujdesi. Shikojmë ambientin ku kanë jetuar, ku kanë zhvilluar ato aktivitete pa institucione. Pa institucione, ka speciale. Institucione ka qenë familja atëherë. Para syve se familja njerëzit në cilin kanë dërguar fëmijët atëherë, sigurt unë e majmën. Ky Gjemper, unë e sy shumë mirë e majmën. Ky ka qenë i ekurosur, i rregulluar, bukur i mirë. Pa bukur. Me nuk ke mund të dalësh ti sido, si sot që dalin, kupton? Pa ekurosur. Flokët i kanë pas të krenë, të lartë, të kupton? E keni qartë, do të thonë, po kjo vrete të gjithë. Ajo është edukat familjare. Te pjesë e korit sidomos, po dhe të tjera të ishin të veshura, ato me popullore, për vallet, do të thonë, edhe për kostumografin kishin menduar shumë mirë, me sa duket vetë mësuesit, familjarët, ose vetë nxënësit. Sot, për fat keq, shumë pak kemi shkolla 8 vjeçare që bëjnë orkestër me mandolinë. Me gitarë, me... Po mirë, kam një pyetje unë. Ishin të gjithë me uniformë, me një uniformë shumë të bukur. Po. Shumë të lartë, ishte organizuar nga drejtoria e shkollës. Dhe të shkruajtur Shkolla Liria. Po. Ishin të gjithë nxënësit kështu apo? Të gjithë ishin, vetëm të shkollës Liria ishin më të organizuar atëherë. Ishin katë korrit apo të gjithë nxënësit në mësim shkonin ashtu? Jo, të gjithë kishim edhe kështu formë uniforme. Uniformë të ngjyrë të katërt ishte. Po. Ngjyrë të katërt se haroj. Dhe pa ato nuk guxonim të hinim në shkollë, se ishin disa profesorë, sidomos Mentas Alajbegun, do ta përmendit, i kem pasur mik ndjes pas, ai po izinte në korridor pa uniform. Tani do të pyesi si ishte problem për ato. Po, si profesor. Suksesi tuaj është evidentuar, po sot nuk është dita të flasim për këtë. Gjithmonë ka për të folur për Pende. Juve, keni kalu për te i kufive, por ini edhe profesor. Po. Ini një farë mësusi. Po, edukator. Si mendon, duhet këtë uniform në shkollë? Shive, ta është në këtë kohë. Të pak të ndërë në mbarim të gjimnazit. Shive, në këtë kohë, unë punoj më shumë me student. Me nivelin më të ulët nuk kam punë. Mirë, po unë e kisha dashur, shkollat 8 vjeçare të kenë uniform. Pa tjetër. Për arsye se mos të ndalohet fëmija prej fëmijës, tjenë të njëjtë barabartë në shkollën 8 vjeçare. Kur vjen në adoleshencë, atëherë vetëm se fëmija edhe nuk mund të qëndrojë, edhe ta udhëheqësh si dushtive, se ai kërkon vetëm një liri të shprehjes, një liri të veshjes ndryshe. Mirë po, prej klasës parë deri në klasën e 8-9, si është tash, unë kisha dash të jenë ose më së shumti deri në klasën e 5. Për arsye se fëmija shef njëri tjetrin, dikush do të ketë veshje më të mirë. Dhe vajzat rriten dhe vishen më shumë provokatore, s'është në rregull. Ajo është tjetër. Ajo është ka pjesa morale, edhe edukata familjare, gjitha tjera, në cilën fëmijët i çorientojnë, se thonë që duhet del me bel, del me kujt diun me çfarë. Megjithatë, shkollat e mira në botë, shkollat e kushtueshme janë me uniformë. Ato kanë uniformin. Ato janë çak edhe në formë. Një pyetje të fundit kam. Në harkun e gjithë këtyre viteve që unë ju njoh, ju kam ndjekur dhe si artist, por ju kam pas edhe në premisione, ëndra jote e përhershme ka qenë të kemi një orkestër me shqiptar. Ne këtu e kishim një orkestër me 30 veta. U bë më së fundi ajo orkestra këtu institucionale, apo akoma vazhdon mbetet një ëndër? Shive, prap e thëmë se ne jemi duke punuar në këtë aspekt, edhe si jo së punuar, më thonë kemi shumë kuadrë që po dalin të shë, jo vetëm në Universitetin e Tetovës, po edhe jashtë në universitetet tjera, por du t'jetë kujdesi ma i madhë i subjekteve politike që... Orkestre profesioniste me rogë, nëse, po, pikrishti këtu e thëmë, nëse subjektet që vendosin për fatin tonë, që hynë në shtetë, për gjitha subjektet politike, që nëse ata mendojnë në këtë pozitivitet që kultura tjetë primare, kultura dhe arsimi tjetë primare për një kombë, atëre ne nëse do të kemi probleme, do të formojmë edhe institucione të natyres të tilë, edhe do të kemi, ne dramë, teatra kemi formuar teatra, kemi ngecur në muzikë. Ta që kemi dy institucionet nacionale, edhe opera, edhe filharmonia në dy institucionet, asë njerës janë s'kan pasur udhëheqës shqiptar. E kuptoni. Edhe, kështu që ato institucionet nacionale janë një institucion elitar, në cilën edukohen brezat të tjerë që do vinë, edhe ti do të kesh një vëmendje pak më ndryshe
në veprimin e kulturës gjithbashme këtu në ku jetojmë. E kjo është shumë e rëndësishme, po këto si kemi pas asjer, e kemi anashkalu, se nuk na nevojiten edhe për ato, nuk kemi elitë të kulturës të veprimit, sa i takon muzikës dhe baletit. Qartë, qartë, shumë qartë. Vazhdon saga e grupit, do me thënë, e kishe dhe gjyshin këngëtar, po. E kini dhe zonjën pianiste, pianiste fëmijët, vazhdon saga... Fëmijët janë me instrumente, një Anita është pedagoge në shkollën e mesme të muzikës këtu në Shkup, Leka është në studimet, viti tretë në violin, kemi do me thënë, një tradit që po vazhdojmë këtë mënyrë edhe, besoj dhe në Nipër dhe në Besa ka për të shkuar kështu. Mu po vjen mirë edhe që po lidhemi me këtë, se këtë vit bashkë është një vit jubilej i imi, është 30 vjetori i aktivitetit. Mi dhe më thonë, prej vitës 89, dheri tash, më thonë këtë 30 vite, se kur kam diplomuar, dikush e se edhe ma heret, por unë e zo për atë aktivitetin ku ti vetë ke bo pa pedagog, se këtë dryshë është kur dalësh me pedagog, unë ka pasë, do më thonë, mund të aze aktivitetin tim kulturar që është në moshën të 9 vjeqare, po jo, nuk është, është aktiviteti kur e diplomon. Kur të filluar si profesionist. Kur diplomon, dhe do më thonë, kjo është që këtë vit e pistoj 30 vjetorin, do kemë dy prezentime, një Prishtinë, edhe një në Shkup, dhe në Tiranë do të bëj vitin e ardhshëm. Edhe kështu që ju ftoj që të vini dhe të shifni edhe këta aktivitetet e mija se si shkojnë në qëfar mënyrët bëhet. Të uroj shumë suksese, kini akoma shumë vite për para për të dhënë në artin e muzikës, dhe do jemi për sëri bashkë, pa dyshim, falemderit që erdhe, që na sqarove, që na evokove kujtimet për këto vite. Ju përgëzoj shumë për këto emisionet që e bënë, se shumë veta du të shofin vetën, edhe që është ma e rëndësishme, ti ke qmu punën e aty në njerëzve që kanë punuar atyre. Është kjo një nderë për ata që kanë bërë sakrifica, që kanë punuar. Ata i kanë bërë, se kanë bërë, unë thjesht e kam zjerë. Është ke qmuar, ke respektuar gjitha ata që kanë punuar, dhe sot kemi edhe njerëz që s'jon gjallë, prej atyre që kanë punuar. Dhe i kujtojmë. Dhe i kujtojmë edhe kështu. Ndajemi këtu me emisionin të Varkiv për të ripartë për sëri, sot një javë në të njëtën orë.